Kryetari i Partisë Demokratike, Lulzim Basha, doli në një konferencë për medias pas sulmit me armë ndërmjetësues së gazetares Klodiana Lala, duke e konsideruar këtë sulm si një mesazh të qartë mafioz. Sot u realizua edhe ajo pjesë e skenarit që u takon vendeve që sundohen nga krimi. Një gazetar që zbulon lidhjet e mafias me pushtetin është sulmuar me armë. Familia gazetares Klodiana Lala është sulmuar sot herët në mëngjes me breshëri automatiku dhe plumbët kanë goditur dhomën ku flenë vajzat e saj në shtëpinë e gjyshes tyre. Mesazhi mafioz për gazetaren është i qartë, se kush del nga rreshti, kush nuk i bindet urdhrave, kush shqetëson qeverinë, kush nuk i bindet sundimit krimit, e ka fundin e shpejt. Dua të shpreh vendosmërisht mbështetjen time dhe të Partisë Demokratike për Klodiana Lalën, familjarët e saj, për çdo gazetar të papërkulur nga krimi, të pabler nga kjo qeveri, që prej 5 vitesh nuk qeveris, por bashkë qeveris me krimi. Sa herë media hesht, krimi triumfon. Sa herë shoqëria hesht, krimi nga qeverisë. Edi Rama të lërë lot të krokodilit dhe gjej autorët e sulmit mafios me armë kundër gazetares Klodiana Lala. Ka fare thjesht. Dhe të thras banditët e vetë brenda dhe jashtë burgut. Dhe të flas me horrat e vetë brenda dhe jashtë parlamentit. Dhe gjej mafiozët që në mbrojtjen e qeverisë ti guxojnë përdorin armë kundër gazetarëve që zbulojnë lidhjet e krimit me Edi Ramën dhe qeverinë e tij. Sot kam edhe një mesazh për Edi Ramën. Do të mbash ti përgjegjës i vetëm nëse gazetares Klodiana Lala, familjes saj, çdo gazetari që nuk hap bukën tënde apo çdo opozitari me qeverinë tënde i preket qoftë edhe një fije floku nga horrat dhe krimi që ke nën urdhrat e tua.